nuk është një stat tjetër kur anorë, kur Zotë I Madhërshëm e ngërit, do të gratën e një pjesë të njërzime që nuk jam të shumët. Mirë po do të mjafton që do të nëse te I vlerëson ecë pas halal të tyreve, s'po dyshim se do t'jesh I garantuar se do të amash shpërbimin dhe gratën që e kanë, që Zotë I Madhërshëm I ka garantuar. Thotë Krijuesi I Madhërshëm, jarrfa'i Allahu alladhina amanu minkum. Allah është ai I cili me dëshirën e ti, me caktimin e ti, I kanë ngritur në shkallët të larta, ata të cilët kanë besuar me besimin që është ai ka dëshirë. Walladhina utul ilma darajat, dhe atyre të cilët I është dhënë dituria. Shoh, nuk mundesh me qenë dot njëri më të ngritur tek Zoti I Madhërshëm se sa ai I cili është I ditur. Shoh, parametrat tona toksore jam të shpesher do të që pinë ndesh me parametrat kuranore. Dhe me cilët e do është tani pasan dhe do të me marë, s'po të shimë, me katalogën qëllorë, me fjallën e Krijuesit Madhërshëm. Për shumë do të ne kë vlerësojmë njëri të sukseshëm, kë e vlerësojmë njëri të cilët do të është I gradun dhe I merë do të kë. S'po të shimë do të shumica njërës vëshë, njëri I cili posëton pasuri, njëri I cili posëton autoritet, njëri I cili posëton do pozitë të lartë dhe do influencë, njëri I cili do të që më kartë, që këtë do të është I përsumë dhe I gratë të mesin njërzve. Por se Krijuesi I Madhërshëm ka vendosë vetëm dy parametra, dhe asë një do të vdekur. Do të njëri u do të përmeqen I gradun, si pas parametra të kuranore, do është me I kryu, do apo do është me I plecu, do dy kriterë. Kriteri I parë është që shakëm në Krijuesi I Madhërshëm në njërë të prerë. Herjes të vinë ledhine ja alemun, o ledhine ja alemun, ka u të formë bytëse, a janë të pa apartë, që shumë, a janë të pa apartë, ata që dinë dhe ata që për dinë, ka u të formë bytëse herë, që ka do të fjallën, do të ako e ka për që të ndët la, do të një që një herë do t'jo la, që do të nuk e, do të një një herë do të kemë do të parapar, do të a I cili e dim dhe a I cili do të nuk dim. Por të është kriteri I parë. Kriteri I dytë është veprimi, apo punët të mira, vali kulli mbi ma amiru dhe rëgje, edhe për qdo njërin për ju është do të ka grata si pas veprave, si në do të veprave. Parsi se do të ketë një njërë që cilë do të jeton, bënë vepër madhështore, po për cilat vepër do të ka do të qarën do të do të kryu si madhëshëm. Êshtë për atë vepër që unë dhe ti dhe 7 jemi të sotë, saksisht do kemi përmi 8 miliardë, kemi qenë 7, në kartë kemi tash përmi 8 miliardë. Saksisht është që kur do të vdesin të 8 miliardë, edhe të gjithë prej ademi të arisën, dhe momentin e njëri të fundit, e kanë një kërkes, momentin kur balafaqohet me të vërtetet më të madhe, ma e është agonia dhe e cilë është e. Krijuesi ka përshku do të shumë bukur, një atë shumë dhe të prerë. Ka thërë, hatta I dhe gjë e në hëndë humën mos, edhe dhe I risot ju jenë atyre dhe vdekja, kanë, kanë, do të thotë, o, birë gjërë u një ishë, do të thotë me këtë bindje, do të thotë me këtë shpresë, o, birë gjërë u një la alja me në saliha, fima të rëkës, do të o, zotë im më këthe, o, zotë im më këthe, në këtë botë që ta kompenzoj me veprat mira të që e kam anashkajuar. Do të jenë dy kriterë që Zotë I Madhërshëm I ka në do të si pas parametrë kuranore që a ti dëshirë më do të me gratë e Zotë I Madhërshëm, atër do të rritur. Kërkaj e diturin në mënyrë të vazhdushme, se që do të kjo është ajo farë ushqimi më esencial të këtë.